Disa studiues të jetës politike në Shqipëri thanë zërit Amerikës se përballë korrupsionit të përhapur në të gjithë nivelet e administratës, reforma në sistemin e drejtësisë nuk do të sjellë rezultate aq të shpejta sa pret publiku. Analistët thanë se pastrimi gjyqësorit dhe dekriminalizimi nuk do të jenë as pak një punë e lehtë, njofton korrespondenti në Tiranë Iliriana Golli. Korrupsioni dhe abuzimi me pushtetin që janë përhapur në të gjitha nivellet e administratës shtetërore i ka shtyrë edhe studiuesit e jetës politike të Shqipërisë të dyshojnë nëse reformimi i sistemit gjyqësor do të përmirësojë së shpejti diçka në këtë sektor. Drejtuesi i Institutit për Studime Politike, Afrim Krasniqi, thotë se pritshmëria e madhe e publikut ndaj reformës në drejtësi është e lidhur edhe me shpresat që rezultatet do të jenë të shpejta, por frytet e kësaj reforme nuk pritet të jenë të afërta në kohë, thekson ai. Në fakt në rastin më të mirë efekti i drejtësisë, efekti reformës së drejtësisë do të shikohet pas një viti, çfarë do thotë pas zgjedhjeve tashme parlamentare dhe presidenciale, çfarë do thotë që ne nuk kemi garanci që kjo reformë do jap efekte në parlamentin e ri dhe në organet e reja që do zgjidhen nga parlamenti i ri. Përpasoj do ketë një lodhje të publikut, do ketë një zhgënjim dhe i takon dhe i diku aktorëve kryesor që udhëheqin të reformë, sidomos faktorët ndërkombëtar që të dinë ta udhëheqin të reformë dhe ta mbajnë koherente në raport me qytetarët dhe tërgojnë një lloj distancimi publik nga elementet e inkriminuar. Drejtuesi i Qendrës Shqiptare për Kërkime Ekonomike, Zef Preçi, thotë se qytetarët presin që reforma në drejtësi të jap frytet e saj pa vonesa dhe rezultatet e shpejta lidhen drejt për drejt me ecurinë e integrimit evropian, po ajsa edhe me përmirësimin e jetesës brenda vendit. Interferencat politike kanë bërë që vetë sistemi ynë të katandiset në këtë gjendje që është sot, pritet që lidhet me diskriminimin e organizuar, biznesit dhe politikës, që tashmë do të pranuar se janë tronditur, fare edhe mbështetjes ndërkombëtare posaçërisht asaj amerikane, mendoj që do të mund të kthehen një lloj normaliteti, çka do thotë që procesi i pushtimit të partive politike nga të fortët, nga sipërmarrësit që s'kan lidhje me profesimin politik të tjerë, të mund të Përfundimet e studimit të organizatës Transparency International ndoshta nuk janë në kohë për të ndihmuar reformën në drejtësi, po e studiosit, por ato vinë në kohën e dur dhe janë në shërbim të reformës zgjedhore, e cila edhe ajo ka në thelb antikorrupsionin dhe dekriminalizimin. Fakti që partit kanë mbi pushtet dhe fakti që partit nuk zbatojnë kushtetutën e burimit e financimit tyre, fakti që partit me ligjin e dekriminalizimit u targuan si stupide kryesore që strehojnë dhe ju bëjnë mbrojtje të qartë politike me imunitet politik elementëve të inkriminuar, e bën edhe sistemin korruptiv në Shqipëri jashtëzakonisht fuqishëm dhe me një imunitet ekstra politik. Pa rrëzimin e këtij muri, të imunitetit politik është e pamundur të shpresohet që të ketë edhe suksese në atë që quhet luftën kundër korrupsionit. Studiuesit janë të shqetësuar se Shqipëria nuk i plotëson kërkesat e Bashkimit Evropian për luftën kundër korrupsionit dhe kjo pengon integrimin e vendit në BE. Themelore në tërë këtë proces, mendoj se do të jetë rikthimi i besimit të publikut ndaj institucioneve, sepse në fund fundit ky është edhe pritshmëria më e madhe që kanë njerëzit pa të shohin një sistem që është në shërbim qytetarëve që bëhen nga taksat e tyre, që bëhen nga vota e tyre dhe që shërben të ardhmës së tyre dhe të fëmijëve të tyre. Njëkohësisht edhe të mund të shkojnë realisht përpara dyerve të gjyqit edhe të shpronësohen ajo kategori e sipërmarrësve që kanë përdorur pushtetin për përfitime abuzive. Sipas studiuesve të pavarur, institucionet kryesore në luftën kundër korrupsionit, si prokuroria, gjykata e lartë e të tjerë, janë natyrshinë politikës dhe kjo dëmton aftësinë e tyre për të parandaluar korrupsionin e përhapur gjerësisht. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.